Fala, e Geolife ti? Solo. E kemi një moto meeting sot për epopejën e UÇK-s. Vazhdojmë me kujdes. Që e basa motorin ekstrem të mirë. Asi e madhe më konë me plot motorista bashkë. Edhe stilin perfekt e pasi apër motor. Kjo është Geolife-i. Përgjës është me po në TikTok që është live me po Geolife-in. Ekspej motorën e mirë pasë. Polizin e kemi për cjellë. Kawasaki Ninja 400. Amo kejt që ky motor për më kallë mas shumë. Shumë perfekt të pasë. Për para kemi një Honda në vërdel, 500. Soundin e basa perfekt që. Jem të shku për drenas. Po më doket. Tani kemi në shku në fund. Kemi memoriali në demonstrat. Motorat ndryshëm, ka Epopeja, ka Adventure, Sportaka. Po kajtë mirë. Shtaci Geolife-it që e kanë drejtë tash. Që afsbujnë SC Project. Shumë më pëlqen që ky motor e ka ekstrem mirë, sidomos tash në gjyrën e borë që e ka bo, shumë perfekt për dogu. Shumë soundën e mirë pasë. Geolife nuk është të vizito, është të vizit Kawasakin. Po më dollë që jemi dikun mes grupit. Që këmë brapa neve është Sir Enfieldi. Edhe kjo është në TikTok, Instagram. Po në video shumë të mira.
Çfarë soundi një kalli ke? Policia ndrenos. O që kemi të ta. Sërë në pjodit. Honda mu për vetë më pëlqen ekstrem qëfar do motori Hondës për vetë skutera. Skuterat përgjithsi nuk i du. Kishtu po më intereson çfarë ka mrapa Enfieldit. Po që me mujtë oja afu. Tracer. Dhe ta e shumë të mirë. Pas ka o spujnë nif. Për këta nuk ka problema, ka gropa atë që është asfalti. E na qërë për duhet me zgjavë rrugën nga pak. Nëse do në me gjithë në TikTok, unë me gjithë Sir Enfield, ose ja po, Sir Enfield e ka TikTokin. Pa dhe Instagram, pa një follow. Se poston video shumë mija. Ama plot motorista më të pa me kamera. E besoj që i njoh shumicën që i kom pa në përgjithë sociale, po nuk për ditë është cili. Përveç Sir Enfieldit edhe Giro Life-it që për ditë. E që tash më në fond dolla me një rrugë shumë të mirë. Shpilë. Një sportak. Qfarë soundi o spuvi mirë. Sarë 4 këtove. Po më doge quick shifter ka. Edhe ngjyrën shumë perfekte paska. Pasi me më këthuj diku, të shpesho, ose më dalë në ketë në rrët. Kërë kemi edhe më të 07 që në arë bashkë për Heroicës. Që të pesho edhe një Kawasaki tjetër, plus një tjetër. Një
naked edhe një sport. Vazhdojmë. S'ma në ras. Që ku kemi më të 0700. A kjo ka soundin shumë perfekte. A Krapovic. Shortuse nuk e ka heq. Ka ekstrem bukur. Kawasaki. Nice. Yamaha F6 shumë mirë pas. S'ka ekstrem i lirë. Kastriotët pejzaj. Pa i bukur shkri. Africa to win. Giro live. Nuk jam të 1% veç mirë ki. Nuk e di çfarë thuaj ka veç ekstrem soundin e fort, po kjo është kategoria për çdo bën çfarë do thuaj ki më shumë. Goja pocët. Kemi qëtu një Harley Davidson ekstrem i bukur. Me gjurë me fetë perfekt. Qëpa soundi. Më t'i knash vesht. Qëta është të këthy. Qëtu. Organizimi perfekt. Shta zën rrugër shqiptarë. Kemi Honda Rebelin. Ekstrem i bukur është. Tash jemi orë të familje në Shari.